të ndërroqë e ta, dy shtylla kryesore të platformës të PSSH-s për eliminimin e diskriminimit ekonomik të shqiptarëve janë ndarja e drejtë dhe proporcionale të buxhetit, veto të zëvendës kryeministit shqiptar për buxhetin e shtetit. Programi PSSH-s do të ndjeke sunime strategjike për reformimin e sistemit aktual të politikës sociale duke mundësuar afrimin e institucioneve sociale më pranë qytetarëve, eliminimin e ndasive të qytetarëve në bazat të ndryshme si nacionale, gjinore, fetare, të aftësive psikofizike, dhënje informacione me qëllim të mbrojtjes së të drejtave të tyre, mbështetje financiare për personat që kanë humbur vendin e punës apo që kanë mbetur pa të ardhur si pasojë e pandemisë. PSSH do të investojë në rikonstruimin, ndërtimin e objekteve shëndetësore dhe spitaleve në pjesën e veri perimetrit të shtetit. Planifikojmë që spitalin e Dibrës të rinovojmë dhe pajisim mjete dhe aparatura për rritjen dhe përmirësimin e shërbimeve shëndetësore. Në Kërçov dhe Struk kemi paraprak ndërtimin e spitaleve të reja, me çka do të mundësojmë ngritjen e nivelit të shërbimeve shëndetësore, duke mundësuar shërbime më cilësore dhe të avancuara shëndetësore. Kemi planifikuar edhe shumë avancime në sektorët e ndryshëm, si në ato ekonomik, shëndetësor, social, po ashtu edhe në infrastrukturë, arsim, pushtetin lokal, ekologji, turizëm, integrim në Bashkimin Evropian, rini dhe sport. Do të mundësojmë do të punohet në mënyrë intenzive në përfundimin e projekteve të korridorit 8 Gostiva-Struk-Qafthan, kufiri me Shqipërinë. Ndërtimin e infrastrukturës, hekurove nga Kërçova deri në kufirin e Shqipërinë përmes sigurimit të mjeteve të fondeve IPA, shndërimin e lokalitetit Banjat në qendër rekreative bashkohore, krijimin e zonës industriale në Velesht, urbanizimin e lagjeve shqiptare në Ohër, investimin në infrastrukturën e fshatit të Prespës dhe të Krushevës, fillzimin në rajonet e Dibrës, Strugës dhe Prilepit. Mbështetja financiare e projekte për menaxhimin e mendërie mjekësore në qendra shpitalore dhe klinike në Kërçov, Dibër dhe Struk. Krijimin e një strategjie afatgjate të zhvillimit turistik, lehtësimin e kalimit të kufirit. Mbështetja dhe integrimi të gjithëve tregun e punës, punësimi të rinjve, investime në infrastrukturën sportive, shqyrtimit të mundësive për lehtësira fiskale komunale për donatorët e klubeve. Kam lidhur në Ohër në një familje arsindashe dhe kombëtare. Jam gjenata e dytë e fakultetit sigurimit dhe vetëmbëtimit shoqërore. Për kushtim të veçantë i kam kushtuar kombit, arsimit dhe sportit. Kam mbartur poste policore duke shërbuar me dinjitet dhe profesionalizëm. Kam qenë mësimdhënës në shkollën e pavarur shqipe Hajda Dushi në Lajdorisht, Strug, ku së bashku me kolegët kemi ndikuar në rihapjen e shkollave të mesme shqipe. Prej ditës së parë kam ngjyrë në Universitetin e Tetovës duke kontribuar në arsimimin e lartë për një të ardhmen të ndritur. Sekretari i klubit futbollistik Voska në Ohër, jam i nënshkrues dhe iniciues i këshillit koordinues të klubeve futbollistike shqiptare 2008-2004, ku arritëm të detyrojmë formën të inkuadruar kuadër shqiptare në forumet e Federatës së Futbollit në RMV-s. Si rezultat, sot kemi edhe kryetar shqiptar të Federatës Futbollistike të RMV-s. Kam mbështetur iniciativë të ndryshme në dobi të shoqërisë dhe miqenien e të gjithëve pa më parasysh dallimet fetare, gjinore dhe kombëtare. Votoni në mënyrë që së bashku të ndërtojmë një armë të përgjithshme veçanërisht për rinin, duke ndalur migrimin e saj drejt perëndimit. Pa rinin nuk ka armëri. Vjen vera nga dera. Ju faleminderit.